Duhanje grotë bashkë jetoj. Ti për 7 muaj dhe unë të lafosim, qa një halë, qa një shtu. U kam kërkuar, isha dhe u registrova me një krushkun tim, në një agjensi atje. Pagova e 50.000 lekë, edhe më u deklarua si avokate, si kështu. Po tha, nuk kam gjetur, tha ajo. Tha. E po më kthe parati tha shun, ajo më kthe 20.000 lekë edhe. Mi mbajti të tjera ta. Të jetë më shatare, dhe 65-70. Se dhe unë po vete 80 në shtëpi, kush do tjetë vetëm, të balafaqohemi, të unë me pension jam. Dhe kështu që po të në puqet karakteri, bjem dhe akord, si tjetë mjafton të lafozremi, se unë jam suar që lashim bure grua, lashim të dy. Edhe tani duhet prapë duaj që të krojë me njëri me tjetëri.